Dëvimin ekonomik të Kosovës është furnizimi jo adekuat dhe jo i besueshëm me energji elektrike. Bizneset në Kosovë barierë kryesore kanë konsideruar dhe kanë pasur mos funksionimin e rregullt me energji elektrike. Termocentrali Kosova e Re do të ketë kapacitet gjenerues prej 500 megavatësh, në të cilën do të bëhet një zgjidhje afatgjate dhe do të arrihet një qëndrueshmëri me energji elektrike në vend. Ky projekt do të sjellë gjenerim të madh të punësimit. Me 10.000 persona do të punësohen gjatë procesit të ndërtimit të termocentralit Kosova Re, por derisa 500 persona do të jenë të punësuar të përhershëm pas fillimit të operimit. Ndryshe, termocentrali Kosova Re llogaritet të jetë një ndër projektet më të mëdha në Kosovë. Në muajin e ardhshëm do të hyrë në fuqi marrëveshja stabilizim asociimit dhe do të krijoj mundësi të mëdha për prodhuesit kosovar. Produktet made in Kosova do të hyrë në tregun e bashkimit evropian pa ndonjë barierë, që përbëhet prej 508 milion konsumatorve. Në fund, kjo do të krijoj një mundësi, më shumë mundësi në krijimin e partneriteteve, nxitjen e investimeve. Me qëllim të rritjes aftësisë konkurruese të bizneset vendore dhe produktet e tyre të kenë cilësi më të lartë që do t'i plëcojnë standartet e cilësisë të BE-s, Kosova do të ketë një asistencë teknike prej 625 milion euro nga BE deri në vitin 2020. Me reformën fiskale që hyri në fuqi në shtator të vitit të kaluar, është bërë birimi total nga TVSH-ja i të gjitha importeve për të gjitha llojet e makinerive të përdorura në procesin e prodhimit, pajisjet e teknologjisë informative, lëndët e para që përdoren për procesin e prodhimit. Kjo reformë fiskale nxit investimet dhe procesin e prodhimit. Një nga pengesat kryesore për investime në sektorin privat është identifikuar të jetë çështja në financa. Kjo pengesë është veçanërisht e pranishme në mesin e grave, të cilat nuk posedojnë pronë të regjistruar në emrin e tyre. Statistikat e fundit tregojnë se në fakt se 10% e grave kanë të regjistruar pronën dhe për këtë arsye një numër i madh i ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme dhe i truar nga gratë nuk i plotësojnë kriteret për kolateral në marrjen e një kredie. Me qëllim të lehtësimit të kësaj pengese dhe ngritjes së rritjes së kredisë për sektorin privat, qeveria së bashkë me donatorët ka miratuar ligjin për fondin e garantimit të kredive që pritet të filloj implementimin që nga prilli këtij viti. Kredit, si pas kësaj skeme, do të fillojnë të lëshohen që nga muji që vjen dhe do të mbulojnë 50% të kolateralit. Për 6 vitet e arshme, këtë fond do të jetë në gjendje që të mbështet bi 4.150 kredit të reja për ndërmarjet e vogla të mesme, në vlerë kumulative për 360 milion dhe do të gjeneroj më shumë se 20.000 vende të reja të punës në Kosovë. Kjo pritet të rritë prodhimi vendas dhe vlerë të shtuar të shërbimeve të përmirësoj bilancin tregtar, rritjet e eksportit dhe të ngritë konkurrueshmërinë. Pozita e gruas në kuadrat të shoqërisë kosovare, dikush thot që është e lakmueshme, dikush thot që s'është e lakmueshme. Në bazë të statistikave të cilat unë kam nxjerr këtu, nuk po del që është shumë e lakmueshme. Do të përmend se në Kosovë kemi vetëm 11% të bizneseve të grave në pronësi. Prej tyre 95% janë biznese vogla dhe mikrobiznese, që numërojnë dhe në 10 punëtorë. Barriera kryesore për gratë për të bërë biznes është korrupsioni, konkurenca e pabarabartë, ekonomia jo formale, mos funksionimi i gjykatave, mungesa e qasjes në financat, si dhe në përmendje dhe besa, kamatat e larta në për banka, e kështu me radhë. Të dhënat tregojnë se femrat kryesisht janë të punësuara në sektorët e arsimit, shëndetësisë dhe tregtisë dhe përbëjnë
dikur e 55% që merren me këto profesione, ndërsa meshkujt kryesisht janë të orientuar natyrisht pas në politikë, edhe në sektorët e provimit, kërkisë dhe ndërtimtarisë dhe janë rreth 24%. Nga të dhënat e Agjencisë Kosovare të Statistikave, del se shkalla e papunësisë në vitin 2014 ishte 35.3%. Papunësia ishte shumë më lartë për femra, 42%, duke përfshirë edhe të rinjt ku të dhënat tregojnë se në mesin e personave të moshës 15-24 vjeçare, në fuqinë punëtore të papunësuar janë 61%, që do të thotë se edhe në këtë grup mosh, papunësia më e lartë është e femrave të reja, që është 71.7%. Në krahasim me të rinjt meshkujt, të cilët e kanë 56.2%. Pra nga gjitha që këto statistika unë po përpyeshem ta përmbledhi dhe fjalimin tim që mos t'ju lodhe shumë, vetëm të nxjerr ato gjërat më të rëndësishme më të nxehta. Shohim se problemi kryesor mbetet në çështjet e kufizuar në pronësi të tokës dhe në format e tjera të aseteve kapitale që mund të përdoren si kolateral për kredit. Mu po më vjen mirë që ndëgjova një lajm të cilët ju posa e dhatë në këtë foltore, dhe së shpejti nga muaji i ardhshëm, gratë do të kenë çastje në kredimarrje me 50% mundësi të dhënjes së kolateralit. Do më thënë e kam përgjë së rrëmi. Mendoj se edhe 50% është shumë. Është shumë për gratë të cilat realisht kanë biznese të vogla dhe kapitali është i vogël. Edhe nëse edhe kolaterali do t'i blokohej, atëherë ata nuk do të mund të kenë çastje edhe në, domethënë edhe në kredit të tjera për të marrë tipu tjetër. Kështu që qeveria do duhet të mendoj, domethënë për mundësi edhe më të mira të kreditdhënies bizneseve të suksesshme të grave. Nuk po them të gjitha, për shkak se jo të gjithë jemi mund të jemi suksesshëm, por bile aty ku mund të garantohet suksesi. Kogjeli bölgesindeki, Kogjeli Sanayi Odası koordinatörlüğünde, ticaret odalarının ve sanayi odalarının işbirliğinde 2008 yılında kurulmuştur. Kurulumuzun ana görevi, kadınların ekonomik ve sosyal statülerini, kadın girişimciliğini geliştirmek, artırmak ve kadın girişimcilerin iş ve kapasitelerini geliştirmelerine destek sağlamak. Bölgemizde 205 tane ve bu devamlı da artıyor kadın girişimcilerin sayısı. İcra kurulu olarak 15 kurul üyesiyiz. Kurore, lokalet e bukurasi dhe njerëzit e mrekullueshëm të Kosovës. I qasë një velë ka shkërkuje në partnës të organizacija sa i Zalbani, qanësa dhe balkanske organizacije. Po što nisam znala da trebam da pričam vezano za prezentaciju, ja bih predložila da lagano idu ti slajdovi. Ono što mogu reći vezano za udruženje preduzetnica Crne Gore jeste da organizacija postoji od 2009. godine, da promovišemo žensko preduzetništvo, da smo uspjele kroz javno zagovaranje da dođemo do nekih boljih pozicija i boljeg ambijenta razvoja ženskog preduzetništva u Crnoj Gori. Sama ta inicijativa naše organizacije vezana je sa zanatskim komorama. Naša organizacija broji veliko članstvo iz tog, da kažem, zanatskog sektora. Mada mi podržavamo sve žene koje se bave privatnim biznisom, jer moramo se složiti s tim kao što je na Kosovu 11% žena koje se bave privatnim biznisom, u Crnoj Gori je 9,6%, znači mi smo još na nižoj lestvici nego što ste vi. I ti naši biznisi nisu ni mali, nego su mikro, gdje su pretežno zaposlena po jedna žena, eventualno dva saradnika. Znači nismo još došli na tom nivou
od, da kažem, 10 zaposlenih. A što se tiče velikih preduzeća, znači u okviru tih 10%, možda 1,9% su ta srednja preduzeća. Inače, u Crnoj Gori nije razvijena industrija. Mi se trudimo, znači, kroz taj neki, da kažem, turizam, poljoprivredu, to su ta dva sektora koja su, znači, obećavajuća, koja daju neku budućnost. Ono što se nama posebno svidjelo prošle godine kad smo bili na jednom velikom biznis forumu u Prizrenu, jeste vezano za ove fiskalne olakšice koje vi nudite vašim, da kažem, privrednicima. I mi na neki način, kroz te neke lijepe primjere Kosova i Albanije, pokušavamo da našim vladama, odnosno donosiocima odluka, na neki način skrenemo pažnju da i oni pogledaju male biznise i preduzetnice i privrednike uopšteno i da, recimo, imamo te neke olakšice koje već vi imate, koliko sam shvatila, od 2015. godine.